Çdo njeri nga ne e ka forcën për t'ia dalë një situatë vështirë. Mendimi pozitiv është një mik që duhet na shoqërojë gjithë jetën. Të jesh pozitiv është sikur ta shohësh gotën gjysmë plot dhe jo gjysmë bosh. Është mendimi pozitiv që na bën të mposhtim frikën dhe emocionet negative. Dikush mund të thotë që është e vështirë, nuk mund t'ia dalë në këtë situatë. Por edhe kur kemi patur një disfat, duhet nxjerr mësim për një moment të vështirë që mund të vijë përsëri. Prandaj le të mendojmë pozitivisht. Ti gëzohemi jetës se do t'ja dalim. Sonte do tjetë një mbrëmje një gjithë atmosferë, gjithë gëzim, ashtu si është vetë kënga e kësaj treve. Artistët i kemi të shkëlqyer, orkestra është e mrekullueshme, se të mos kaloj mirë sonte, si thoni Djema. Duart rokitje shumë të fort për orkestrën tonë, dhe pa unë bukon, duat të ftoj me njerë artistët e mbrëmjes e sotme. Vikena Kamenica! Eranda Libohova! Krasniqi. Stevie Boka. Arkeola Tosca. Dhe Kastrio Tusha. Një mbrëma të gjithëve. Dhe si do ta çelim natën e sotme? Ne do kemi një kolazh këngësh gjithë atmosferë. Do të fillojmë me një nga këngët e kënduara nga artistja e madhe Fitnete Rexha, Mu aty ke shtat zymbyllat. Nuk mund ta fillonim ndryshe. Apo jo?
pa tjetër. Pastaj me një këngë që na çon të gjithë në vale, Laj Kryqëzirosat, dhe për të vazhduar me hitet e familjes së famshme Zyberi, që gjithashtu ka dhe një kontribut të gjatë me muzikën populore, Muke Guri që bën Ziza. Dhe këtë kolaj të mrekullueshëm e sjell Juliana Pasha. Kështë atë zëmë të lanë, ku ka
Juliana Pasha, dashur miq, shumë kënaqësi që hapëm këtë mbrëmje me ty Juliana, je bërë shumë elegante, sot është shumë e bukur. Faleminderit. Sot dhe një kolazh shumë të bukur. Ishte një kënaqësi e madhe për mua të gjendesha në natën tironse dhe për më tepër ta hapja, ishte një çudi për mua dhe shpresoj që tironësit të jenë kënaqur edhe me mua. As nuk e vën diskutim. Faleminderit. Faleminderit Juli. Mirë. Dashmi, si që dini, situata jo vetëm në vendin tonë, por në mbar botën a ka kufizuar shumë për shkak të pandemisë. Por në këtë natë, nuk mund të mungonte dhe një tjetër artiste e madhe përfaqësuese e muzikës së Shqipërisë mesme. Ajo në fakt është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jeton në New York, po pikërisht për shkak të kësaj situate, ajo nuk mundi të fluturojë dhe të jetë këtu me ne. Por gjithsesi zëri i saj shumë i ëmbël nuk mund të mungoj. Merita Halili, me gjithë bashkëshortin Raif Hyseni. Merita, përshëndetje. Përshëndetje Klea, përshëndetje të gjithë ju që ndodheni aty. Përshëndetje Klea, përshëndetje të gjithë shikuesve kudo që ndodheni. Ju përgëzoj shumë për punën që po bëni. I kam ndjekur netët e mëparshme. Më mungoni shumë, kam shumë dëshirë të jem me juve, të këndoj, të gëzoj me juve, po për shkak të arsyeve që dihen, janë ca gjëra që nuk i vendosim ne. Përshëndetje Raif, na mungon një fizarmonik në bend në fakt. Unë dua të përgëzoj qunat e orkestrës që jeni muzikant të shkëlqyer dhe tingëlloni shumë bukur. Inshallah po shihemi vetëm për të mira. Megjithatë, pa koron, me koron, ne gjithmonë juve ju dojmë. Por kjo zot thotë që mos t'ua dëgjojmë zërin sonte. Faleminderit shumë Merita për këtë përshëndetje speciale nga larg në tuputhin fort nga skena këngëmoj. Faleminderit shumë. Do të vijmë tani në një moment shumë të veçantë të natës së sotme, do të ftojmë dy personazhe, dy vëllezër të një prej familjeve më të vjetra të Tiranës. Ata nuk janë artistë as këngëtar, madje janë persona të njohur në fushën e biznesit, po ata janë lidhur me këngën tironse ndoshta më shumë se vetë artistët.
Si shpjegohet kjo? Do t'ua shuajm kurreshtjen me një herë. Arben dhe Ilir Tafaj! Mirëseerdhët, përveç faktit, si e një njërë, mirë, përveç faktit që e një partner të emisionit tonë me New Generation, ne i zbukuroni artistën dhe i bëni edhe më të bukur se që janë, në fakt ata janë shumë të bukur, po ju i jepni atë rifiniturën e fundit. Sonë të vini në këtë skenë me një status tjetër për vlerat e kontributit që jepni në vlerat dhe traditën e këtij qyteti, si dhe këngën tironse. Zoti Arben Tafaj, ju jeni dhe president i Shoqatës Tirona, ku prej vitesh organizoni dhe një event të masi që është dhe Sofra Tironse, me cilin ne kemi patur një bashkëpunim shumë suksesshëm bashkë. Sëpari duhet ju falimderoj për ftesën në këtë spektakël të mrekullueshëm, do thoja. Është e vërtet që Shoqata Tirona në vite ka organizuar shumë veprimtari, por një ndër më kulmore të saj është Sofra Tironse, e cila ka për qëllim ruajtjen, promovimin, konservimin e vlerave muzikore, artistike, etnografike të Tërevës Tironës, pse jo dhe të Tërevës së Shqipërisë mesme. Patjetër. Padyshim që në këtë spektakël marrin pjesë këngëtarët më të mirë, do thoja më elitar të interpretimit të këngës popullore, por vazhdimisht ne kemi pasur dhe kemi të ftuar nga treva të tjera, cilët e kanë nderuar, do thoja, le të themi, Sofrën Tironse me interpretimin e tyre. Sigurisht, përpjekja jonë është një ndër përpjekjet, do thoja, të njerëzve që dëshirojnë të ruajnë, të konservojnë muzikën popullore, ndaj një falinderim shkon edhe për këtë format spektakli në cilin ndodhemi sot, sepse në fund-fundit edhe kjo është një tentativë për të mbrojt, si thusha, rënjët e muzikës sonë, originën, dhe për të trashëguar tek të rinjt. Faleminderit Beni, Liri, apo i tha Beni gjitha? Ka ruajt diçka për mu? Pa tjetër. Gjatë përgatitjes së radios tuaj këtu, pata mundësin të flas me ju lidhur me këngën Tironse, dhe vura re një fakt, Liri është një kompjuter arkivor, nuk kishte këngë që nuk e dinte. Madje më mirë se vetë këngëtarët Tironse, apo jo? Ashtu është, demë në farmase. Në fakt, këngët janë kënduar në familjet e Tiranës në shumë evente dhe në shumë organizime, aq më tepër dhe në shtëpinë tonë, ku të dy prindit, kryesisht nëna jonë e dashur, ka pas kënduar shumë mirë dhe realisht kishte një interpretim qytetar shumë brillant. Nënvizoj këtu që këngët tiranëse më kanë frymzuar personalisht, ndoshta pak më shumë se sa i vllar Beni, duke qenë edhe pak romantik në natyrën time. Tekstet e tyre janë shumë brillante dhe kanë shumë metafora të mrekullueshme, të cilat edhe të inspirojnë. Desha të nënvizoja dhe gjej rastin në këtë event të mrekullueshëm spektakël dinjitoz, që asnjë prej këngëve tiranëse nuk ka të shprehura në to në përrjeshta alkoolin apo rakin, apo sikurse thohet, ndoshta në audienca tjera jo serioze. Kështu që kjo është një merit e atyre që kanë themeluar, por dhe kanë mbajtur dhe trashëguar muzikën qytetare të Tiranës. Kështu që kjo është një ndër arsyet që unë jam i lidhur ngushtë me këtë. Edhe diçka të fundit, në fakt, ju keni kontribuar për këngën, por të paktën ata që e din, se ju keni një talent të pashfaqur. Unë e di që ju këndoni shumë në gëzime familjare, me miqë, me shoqëri të ngushtë. Këtë privilegj ju e keni ruajtur sonte edhe për ne. Do këndoni bashkë me ne. Më thoni pak një informacion për këngën që keni sjellë sonte. Atëherë këtë kënaqësi më lë mua, me qenë se ne kemi marrë për i kohë me politikë, ne nuk mund të heqim dorë kollaj nga kjo, por unë kam mësuar një fakt, që muzika depërton shpirt më shumë se sa fjalët. Ndaj, këngët që ne do interpretojmë sonte, kanë në thelbin e sa, në themel të tyre, kanë dashurinë e sinqertë. Kjo është tematika e këngëve, këngët tiranëse i këndojnë shprej në përmjet zogut, bilbilit, borës bardhë, që shprej zemrën, dashurinë e bardhë, pra ka fjalë të tila, metaforët të tila, cilat sigurisht të bëjnë të ndjehesh mirë edhe le themi të frymëzojnë të këndojsh bukur. Ndoshta ne nuk dim të interpretojmë ashtu siç duhet, sepse këtu ka... Jamë se ju e qani.
këtu ka interpretues brillant të këngës popullore, ka instrumentist që sigurisht vlen për t'u përmendur, por gjithsesi unë edhe në emër të vllajit tim Ilirit më lejon të let performoj për herë të parë në fushën e këngës, mbasi do kem sukses. Unë mendoj që të gjithë ne do kënaqemi mezi presim të dëgjojmë të shoqëruar në fizharmonik nga Basri Skënderi. Skena për ju. Nigga.
Faleminderit shumë Duart Rokitje. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Sot e atmosferë vërtet shumë bukur këngëmoj. Dhe vim në momentin e falenderimeve të atyre që mbështesin këngëmoj. Falenderime shumë të veçanta shkojnë drejt sponsorit ton Hako. Hako tani më prej vitesh është pjesë e tryezave tona familjare, duke na shoqëruar plotësisht në çdo moment lumturie që kalojmë. Një gamë gjerë produktesh dhe recetash të cilat kanë kthyer çdo çast tonin në më të shijshëm. Zbuloni më shumë edhe në Instagramin zyrtar Hako, thjesht të shijshme. Faleminderit Hako, publicitet. Rikthehemi në studion e Këngëmoj, siç e dini brenda formulës së spektaklit ton, kemi edhe një garë talentesh të rinj. Çdo natë kemi prezantuar tre konkurrentë që i kanë paraprirë javën së ardhshme dhe në këtë rast java e ardhshme do të sjellë serenatat, kështu që tre konkurrentët e sotëm prezantohen me serenata. Njëri do të shpallet fitues dhe do të fitojë të drejtën e pjesëmarrjes në natën finale, siç dhe ju e dini tashmë. I ftojmë menjëherë me shumë duart rokitje, Gabriel Zaka. Giorgia Gjito. Andreino Lena. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Shpresoj të jemi gati për të filluar garën. Do t'jeni artistët big ata që do t'ju vlerësojnë dhe do të vendosin se cili prej jush do të shkojë në finale. Unë them filloj me njëherë konkurimin pa humbur kohë. Garën e sotme e fillon Gabrieli, ai djali simpatik, i cili është 18 vjeç, nga Divjaka, sonte prezantohet me këngën Mora kitaren shok. Gabrieli. Se vite t'i kin tutje, dhe i
që vinë të marë, se që fi është dionë bëll, nuk pjetë jo me para. Rokur okullis një kade, bëni që vinë të marë, se që fi është dionë bëll, nuk pjetë jo me para. Përcjellin Gabrielin nga skena me shumë duar trokitje, faleminderit Gabriel. Dhe e dyta që vijon garën është Gjorgja Gjigjo. Gjorgja vjen nga qyteti i Serenatave, Korça. Dhe prezentohet sot me këngën Hajde Verashitës. Gjorgja. Gjorgja me një prezentim vërtet shumë elegant, faleminderit Gjorgja, por kemi edhe një konkurent. Andreina është student në Akademinë e Arteve, është 18 vjeç dhe vjen nga Vlora. Dhe kush tha që vlonjatët si këndojnë serenatat? Jorgjica nga Andreina. Suksese.
Të rinj të cilët menduan të tres serenatat e famshme korçare, dhe është momenti të njihemi me gjykimet e artistëve big. Do ta fillojmë nga Kastrioti. Të tre janë zëra të mrekullueshëm, interpretuan shumë mirë, shumë natyrshëm. Është pak e vështirë të përcaktosh. Do të jemi pak në siklet, por unë kam dhe konflikt interesi, pse Andreinën është e kam student në vitin e parë. Andreinën po. Vajza këndoi shumë mirë, edhe djali Gabrieli mrekulli, po unë pikët e mia jap Andreinës, pa çka se kam konflikt interesi. Jo, ne nuk e diskutojmë që gjykimi juaj është objektiv, kështu që pika juaj shkon për Andreinën. Eranda? Unë jam për Gjorgjin. Okay. Është më në karakter. Faleminderit, Eranda. Stevie? Pak e vështirë, më thënë tretën, edhe unë jam për Gjorgja. Okej, okay. Juli? Gabrieli ishte shumë i ëmbël, në të kënduar edhe shumë, interpretoj shumë bukur në fakt, me atë ëmbëlsinë e ti, por i mungoj ndoshta fuqia në të kënduar për ta përballuar këngën, edhe pse ajo është një këngë shumë e thjeshtë, por kishte nevojë për më tepër lule, për më shumë zë nga ana jote. Gjorgja ishte mjaft në karakter me këngën. Kishte momente ku humbiste pak zëri, po ndoshta vinte nga mënyra se si e këndonte dhe se si e interpretonte këngën. Gjithsesi Gjorgja më pëlqeu me interpretimin e saj. Andreino, në mos gaboj. Andreino ishte shumë interesant, sidomos në pjesën e refrenit, kur e hapte zërin, i dilte zëri krejt natyrshëm, kështu që unë, edhe pse më pëlqyen realisht të tre, unë besoj që do shkoj me djalin, me Andreinon. Edhe Juli shkon me Andreinon. Faleminderit, Juli. Dani? Për mua tret ishin të mirë. Është pa mundshme mi zgjidh tret, po mu ma sfortin për që kjo qika. Gjorgja. Vikena? I detajoj Juli dhe më pëlqyen, sepse ishin vërtet normalisht detajet të duhura dhe që i personifikonin të tre. Gabrieli për mua doritet edhe pak, që të keti qik më shumë fuqit i qoj ato fraza deri në fund. Gjorgjina shumë në karakter, pa diskutim të serenatës korçare. Do doja që edhe për Gjorgjinën të kishte pak më tepër prezencë, si kërkoheshte një çik më tepër prezencë dhe jo vetëm në refren. Por edhe unë në këtë rast shkoj me dhuratën e Zotit, me atë zërin e bukur të Andreino, sidomos në pjesën e refrenit ke Gjorgjica që mbushi sallën. Dhe personalisht shkoj me Andreino. Në rregull. Faleminderit, Vikena. Artiola. Të tre, për mendimin tim, të tre ishin brenda karakterit të serenatave, por më shumë më pëlqeu interpretimi i Gjorgjinës. Dhe Artiola shkon me Gjorgjan. Mirë, kemi kështu një fitues, fituesi që shkon dhe fiton të drejtën për në natën finale është Gjorgja. Urime. Dy djemë të mos mërziten, sepse do të kemi një fazë të dytë të konkurimit dhe shpresoj shumë që të shikohemi edhe atje bashkë. Deri atëherë ju uroj shumë suksese të treve. Urim edhe një herë Gjorgja. I përcjellim me shumë duar trokitje. Falenderojmë kështu edhe artistët big që i vlerësuan dhe nxorën dhe fituesin e përmes së sotme. Faleminderit shumë. Tani është momenti për të bërë një tjetër falënderim.
Mirë se na erdhe dhjetor o muaj i dritave. Muaj ku drita është ajo që ngroh zemrat e të gjithëve ne. Është ajo që shkëlqen në fund të tunelit në këtë kohë kaq të vështira. Drita është ajo që ndriçon tryezat tona në këto ditë festash, ajo që zgjon buzëqeshjen tek fëmijët tan. Drita është ajo që kujton kush jemi dhe na jep shpresë për të ardhmen. Këtë fund vit le t'i dhurojmë dritë njëri tjetrit, le t'i dhurojmë Eglo. Drita e vërtet është vetëm në qendrën teore, në qendër të Tiranës. Ndjekim pak publicitet dhe kthehemi menjëherë këtu në Këngëmoj. Rikthehemi me shumë energji këtu në sinën e Këngëmoj të dashur miq dhe jam këtu me një nga emrat më të mëdhenj të muzikës popullore qytetare. Ai vjen nga Peja dhe në fakt artistët shqiptar të Kosovës kanë qenë të pranishëm dhe do të jenë vazhdimisht pranishëm në skenën e Këngëmoj. Me mua këtu është Dan Krasniqi. Shumë kënaqësi që të kemi në Këngëmoj. Faleminderit shumë. Edhe për mua kënaqësi pse jam sonte këtu. Mezi presim të dëgjojmë kolazhin e mrekullueshëm prej teje. Faleminderit. Skena vetëm për ty. Dan Krasniqi. Nuk e di se t'kam pesë dise.
Me një super performancë, po merë të prima se po kërceja. Po ku shumë? Shumë, bashkë me artistë. Faleminderit shumë. Krejtë kohën, ju shisha, u knasha ti, u pa ti, vazhdo, bravo. Faleminderit shumë. Dan, ti gjithmonë e ke pritur me shumë dashamirësi ftesën e grupit promotor dhe ke patur gjithmonë një bashkëpunim shumë pozitiv me ata, aq më tepër kur bëhet fjalë pasaj për këngët e Shqipërisë së Mesme, që ti i këndon më aq shumë pasion. Dhe nëse më lejon të të pyes, historia e këtij pasioni apo dëshire për të kënduar këngët e Shqipërisë mesme, nga ka lindur? Po, këngët e Shqipërisë mesme janë pazë rëndësishme. Na në Kosovë, ndoshta i këndojmë, po s'mujmë i këndu si kur ju, asë një herë. Dëshira e me o konë gjdo herë me këndu me një këngëtarët cilën shumë e respektoja dhe e vlerësoja dhe e duhe dhe për mua është respekt për krejt këngëtarët, mi po për mua është ma e mira. Du mi a bo një surpriz sonë të këtu është. Vërtet? Ati ollë ato sa kom pasje e vëzore me kënu me ty edhe sonë të këtë me këndu bashkë. Super! Ira Gjolla? Si a ka morë mende që hapë. Shumë falimderit për vlerësimin dhe për fjalet e mira, po nuk e di qarë kena me kënu. Ati ollë a shko me rëvesht ti me ta. Atere, qëfar do këndoj Dani me Arti Ollën? Mendojmë mëj Selvi e kujna je. O, sa e bukur, bravo. Pa, shumë bukur. Vetëm një këngë do këndoni? Jo. Rrugës tu pa tu bo. Tu pa tu, mirë. Tu pa tu bo, bravo. Skena për Arti Olla Toskën dhe Dan Krasniqin. Falimderit shumë. Okay, Mokili,
pikërisht kënaqësinë e këtij dueti nuk e patëm ne vetëm ne këtu në skenë, por e pati gjithë Shqipëria që na ndoqi tani. Shumë shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Surprizën e adhuruat në fakt. Faleminderit juve. Faleminderit orkestrës. Patjetër. Jeni qenë për krim. Bravo, bravo orkestrë. Me përplyaj të është shumë të fort për orkestrën tonë të mrekullueshme. Dhe për cilje me shumë duart rokitje, Danin dhe Artjolën. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, si na Tironse dhe unë si Tironse që jam, nëse përdor një fjalë tipike ose jargon Tironse, mos ma vini re, se unë duat jap pa karakter kësaj mbrëmje dhe duat dëftoj tani një artiste që nuk është Dembabadem Tironse, ja ku e përdora një fjalë, Dembabadem për shëmbull. Pra artistja që do të ftojmë ka le o rrit mes Tironës, bilen rrugë Durrësit, po nuk është Dembabadem Tironse. Eranda Libohova. E mirëpresim me shumë dorë trokitje. Ti mi lale
një kolazh gjithë energjinë na kënaqi. Çuna jeni të mrekullueshëm. Duart Rokiti është shumë të madhe për orkestrën tonë. Edhe për Erandën patjetër. E po skena e ka këto sakrifica. Ti shkëlqeve gjithsesi. Tani do të ftojmë një këngëtar shumë të ri në moshë dhe ai është këtu prezant për të dëshmuar që kënga popullore kalon nga brezi në brez. Ai vjen nga një familje që e ka kënduar tradicionalisht këngën e Shqipërisë mesme. Në fillim babai Reshit Boka, edhe më pas Olta, këngëtarja mirë njohur Olta Boka, cilën e përshëndes shumë, është një artiste muzikës së lehtë pop, por që unë kam dëgjuar që këndon edhe këngën popullore. Dhe tani pranë meje do të vi Stevie Boka. Eja Stevie. Stevie, mi mbrëma. Mi mbrëma ju. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Stevie, ne kemi dhe Dajo Sefte. Dajo Mirin Treg. Shumë kanë thonë. Përshëndesim dhe Gajën shumë nga ekrani. Do përshëndesim shumë. Do të përshëndesi Dajo me i super kolazh. Pa tjetër dhe të ketë një kujtim shumë bukur, pse jo. Kur e ke mësuar këngën e parë Tironse? Ose cila ka qenë kënga e parë Tironse? Kënga e parë Tironse, më duket se kam... Tash i kam një gjuhë, po një që kam mësu unë, ka qenë... Pritë me arrova të shë. Balon të uke, jo, më jo. Babake. Hans TV, së të kujtohet. Ja, së po më kujtohet. Së të të këndosh kolashin, të amendosh nërko, apo mos të të ngarkojmë. Ta thëmë pastaj. Ok. Skena për Stevie Boken.
Ka di
Stevie Boka. Tashi isha duke kënu un, po më kujtua ajo konga. Un më bëre paraprit se do të pyesja vet. Sa mazdore më ke lënë. Si nuk ke mëshirë. Ikau. A na gnoj çik pra? Do ta gnoj. Sa mazdore më ke lënë, si nuk ke mëshirë. Moje bukur si hon, drejt si xheva hir. Bravo Stevie. Faleminderit shumë për cilësinë me Eduard Rokitje. Kemë edhe falënderimin e fundit të mbrëmjes për ata që mundsuan realizimin e spektaklit Këngëmoj. Faleminderit Intermedica, Konad Albania, Hako, Teoren, AK Invest, Credence Bank, New Generation. Faleminderit dhe Suela Çango, e cila është kujdesur për lukun tim dhe partnerët e tjerë që janë pjesë të këtij produksioni. Kthehemi pas një hapësire të shkurtër publicitare. Rikthehemi në skenën e Këngëmoj të dashur miq, jam këtu me një tjetër artiste të suksesshme të skenës shqiptare, një tjetër artiste të muzikës lirike operistike, Vikena Kamenica, por që këndon edhe zhanra të tjerë të muzikës dhe sot në këngën në natën e këngës tironse do këndoj një këngë të Shqipërisë mesme, por në një version krejt ndryshe. Siç mund ta shihni, në të majtën e të djathtën time kemi tre kitara dhe një klarinet. Një version i veçantë dhe një përshëndetje mund të them për këtë natë kaq të bukur që dhe që unë e kam shijuar kaq shumë dhe ta shijojmë sepse është një super super version. E ndjekim. Til preu i to mos del shkure Falon co, o falon co Falon co, o falon co, o Thank you.
fikeno, o fikeno. Na futën në këtë atmosferën tani, edhe ishte një super versioni kësaj këngë, si kur më parë, një duat në pitje shumë të fort. Falenderim edhe normalisht për një pjesë të orkestrës. Për një pjesë të orkestrës, por normalisht për të gjithë shunat, më në krye Altin Llakaj pa diskutim. Që sollëm një version ndryshe të një materiali kaq të bukur dhe kaq të njohur, faktikisht për këngën Tironcë, dhe normalisht që ka një histori shumë të bukur edhe ka një autor të vërtet ndryshe nga shumë këngë popullore që mbas edhe autorët nuk dihen, por Fërfëlloj Fëllënca normalisht e ka historinë e saj. Ti Vikena, për pak se para 3 javësh ke realizuar një koncert krejtësisht me këngë të Shqipërisë mesme dhe kryesisht Tironcë. Do ta besoja po të më thoni me këngë korçare, po Tironcë. Po personalisht, duke qenë pas kaq vitesh karrierë dhe e gjitha e realizuar në Tiranë për publikun tim Tiranës, mund ta them, e ndjeja kështu si një detyrim edhe zgjodha 100 vjetorin e këtij qyteti për të realizuar një program me këngë Tironcë, por të sjellura ndryshe. Normalisht ishte një nga projektet më të bukura dhe më ambicioz personalisht që pata, sepse të kthesh këngë që njerëzit i kanë në vesh, i njohin, i këndojnë me ty në një version ndryshe që si që ishte dhe Fërfëlloj Fëllënca që e sola faktikisht më ndryshe se sa koncerti dhe ishte krimtari që ne e bëm bashkë me qunat. Por e ndjeja me përdashurin e madhe për këtë qytet e lindur e rritur në Tiranë, në një familje tiranëse që më kanë bajtur bebe të vogël që i kisha mu poshtë palatit, normalisht ke nëndikja, dhe kisha kam të tërë ato indet e mija të lidhura, pse jo shumë fort edhe me Tiranën, por edhe me muzikën dhe me folkun në Tiranës. Ate republiku nuk e di, por ne ty të kemi nisur në një mision e dashur Viken, dhe më thënë unë, nuk për e thema të shprejëm, po që ishte Fëllënca, nuk e dija. E dija ishte Fëllënca. Ti e dija? Është Fëllënca, dhe më saktë ndjekim insertin, sepse ka qënë një biset shumë e këndshme dhe që unë personalisht s'ka marë emociona dhe më tepër. E ndjekim edhe marim dhe informacionin e duhur, pëse jo. E ndjekim dhe këthejemi sërish këndë në mojë. Fërfëlloj Fëllënca nuje, Fërfëlloj Fëllënca nuje, Fëllënca, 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 Dilë prej ujë të mos dalë shkure. Për shëndetje të gjithve, këtë herë më takon mua të gjërmoj historinë e këngës. Në natën tiranase, zgjodha të këndoj Fërfëlloj Fëllënca, një lirik ka qenë ndjerë dashurie. Nuk është as pak rastësore, ka qenë kënga përmbyllëse dhe recitali tim që bëra para pak kohësh në 100 vjetorin e Tiranës. Genti Rushi kuroi çdo detaj të saj. Ice Jazz Band dhe kuarteti RTS-s bën një lojë fantastike të gjithë programit, po sidomos në ngopeshin së luajturi këngën Fërfëlloj Fëllënca. Sot jam për zbuluar kuriozitetin dhe për ta, por dhe për gjithë publikun, se si ka ardhur kjo këngë kaq e bukur dhe kjo lirik dashurie kaq e ndjerë për të gjithë ne. Kënga është kënduar si fillim nga e madhja Fitnet e Regja, ashtu si shumë krijime të kësaj treve ku mbajnë firmën e Muharrem Gurës. Nuk e patëm të vështirë për të kontaktuar me një nga pasardhësit e tij dhe jemi afër shtëpisë. Për pak, intervista me Ramazan Gura. Me të nderuarin Ramazan Gura, një nga trashëgimtarët të madhit Muharrem Gura. Normalisht gjithë formimi im, prezenca e Ramazanit ka qenë më pas edhe me fëmijët që unë sot e kësaj ditë punoj, jemi kolegë, por nuk dua të ndalem shumë, dua ndalem, por dua të kthehemi direkt tek ato bulzat e bukura të muzikës tiranëse dhe si Muharrem Gura që i ka dhënë gjithë sharmin, gjithë intimitetin, bukurinë, dashurinë që i ka kushtuar këtij qyteti dhe jo vetëm. Nderi veçantë për mu, sidomos edhe për fjalët e bukura dhe të mira që të folët, akoma më tepër që kam kontributin tim në formimin tënë 4 vjeçar në Akademinë e Arteve. E vërtet. Muharrem Gura.
1908-1998. Krimet e veta të parat i ka në vitet 30, që fillon me këngët qa lulja për lulen, për shkon gjika, ose goca me kornar, kur më del në lam. Këngët karakterit popullor të natyrës asaj kohë. Pasaj vje periuda e 2, 25, 60, që fillon me këngët isha vetëm ty me nu për i moti gjysën viti, që nke veshu me të bardha, me ftyrë të qeshën për më del, tjera tjera që unë i kam përmbledh në 100 këngë të Muarrem Gurrës. Dy muzat kryesore të Muarremit ishin e shoqja, Xhemilja, që i ka kushtu si rallë herë 61 këngë, edhe pisat e Golemit, Deti, aty e kishte lumturin dhe 90% të krimtarisë e ka në pishat e Golemit. Këtu buron edhe, si thoshë, ajo ngacmimi i këngës së Thollanzës. Duke pa nënën, muzën e vetë, Xhemilen, duke u la në një oazë që isha afër kasollës tonë, atje në Golem, i lindi natyrshëm, për filloj fillon. Ah, sa e bukur. Çfarë do mësohesh diçka më tepër për këtë këngë? Diçka më tepër. Kënaqësia më e madhe është që interpretimi kësaj radhe vjen nga ju, nga një këngëtare e formuar klasike. Do të konkurrosh dinjësisht të madhen fikmet e Rexha. Jo, nuk bëhet fjalë për konkurrencë, por thjesht për të ndjekësh. Gjëja që më pëlqen është që të vazhdojnë këto këngë të kenë edhe pse jemi në 2020-ën, koha evolon e tjerë e tjerë, por prapë ato bulzat e bukra, ai lloj intimiteti, ai art i pastër të qëndrojë dhe të mbajë piedestalin që meriton si gjithë krimtaria e Muarrem Gurrës. Ka qenë një periudhë krimtarisë e realizmit socialist që autorët popullor nuk para përmendeshin në përgjithësi. Duke fillu nga i madhi Suf Mëzyri, Mustafa Budini, Muarrem Gurra, këngët që ka pas bë Ramazan Zyberi, nuk i njifet autorsia. Ka i Ramazan Zyberi e tjerë tiranës që kanë disa krime të bukra shumë, që nuk i njifeshin. Mas 90-ës, ne fillum duke i anonqu me emër. Nga si e veçanë, kur mund vire në kërkojnë brezi e ri, apo këngëtarët të skolastik, të stilizum, që interesohen për të muzikën popullore. Edhe e binë në një interpretim edhe një zhanër të ri. Jam shumë i kënaqur. I mrekullu shumë si gjithmonë. Faleminderit shumë. Dhe është momenti të ftojmë një emër shumë të nderuar dhe të respektuar të skenës. Në fakt ai është një artist i muzikës lirike, një tenor i shkëlqyer që në karrierën e tij ka interpretuar këngët shkodrane, serenatat, por kryesisht edhe këngët e Shqipërisë mesme. Mjeshtri i madh Kastrio Tusha. Skena për ty.
Dusha, dashur miq. Falenderojmë për prezencën tënde në këtë natë dedikuar muzikës tiranëse. Ne dim që ti je elbasanas me origjinë dhe normalisht këngët e Trevës tënde i kem më në zemër, po pak a shumë jemi e njëta Trevë, për sa i përket rrymës muzikore. Me thënë të drejtën, aty rreth Treva, Tiranë, Shqipëria e Mesme, Kavaj, Elbasan, por me thënë të drejtën, unë repertorin e kam atë me këngët aty ku të vend lindjes time, qytetit Elbasanit, Mëzyrit, të Bodinit, të Leksit Vinit. Unë të doja në fakt të sillnim në memorje të publikut disa momente pikante të karrierës tënde në zhanrin e muzikës. Di që ke bërë shpesh bashkëpunime me këngëtarë të muzikës popullore, koncert me Xenje Tishin, ke kënduar me Eli Farën, nëse mund kujtosh në një tjetër? Me Vikena Kamenicën. Me Vikenën. Me Artiolën. Me Artiolën tjetër. Me Sabri Fezullaun, Shkër Xenje Tishin, Sinan Vllasaliun dhe me të madhen Manjolën Albani. Pa tjetër. Të falenderojmë shumë, të ftojmë me shumë dartrokitje të ulesh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë kënaqësi që të kishim sonte. Dhe kaloj në momentet e të ftuarës së fundit të mbrëmjes së sotme. Është një shprehje tiranëse që unë e kam dëgjuar nga të vjetrit. Do shkoj bari në Rrënjë. E përdorin tiranësit kryesisht për të shprehur identitetin historik të çdo familje autoktone, kështu që mua po më pëlqen ta përdor për të ftuar artistën e mrekullueshme që na e zbukuron këtë finale të spektaklit, Artiola Toska. Thank you.
Na knaqe shpirtin. Jemi shumë të lumtur që të kemi ne në Këngëmoj, po edhe gjithë Shqipëria që ka një artiste si ty. Unë dua të përshëndes shumë fort orkestrën e Këngëmoj me në krye Altin Llakaj, Artiola Toskën, Stevie Boka, Juliana Pasha, Kastrio Tusha, Vikena Kamenica, Dan Krasnishi dhe Eranda Libohova që ishin pjesë e mbrëmjes nësotme në natën kushtuar këngës tironse dhe bashkë do të shihemi të martën e arshme me një mbrëmje dedikuar serenatave aq të bukura për të gjithë. Natën e mirë dhe mirë takofshim deri atëherë.